Vendetën, ka dhe vendet të ndryshme që mundën me u vizituatje, si që është për shambull kompleksi i lidhjes shqiptare të Prizrenit, që është një prej monumenteve më të vizituara në nivel vendi. Nora Gjuzi është atje, në apret me mysafirën e saj. Nora, përshëndetje nga Prishtina. Mirëmëngjes dhe përshëndetje për juve, Agron dhe Delfina, përshëndetje nga Prizreni. Jena pikrisht këtu në kompleksin historik të lidhjes shqiptare të Prizrenit. Dije që Prizreni tashmë ka vende të shumta historike të trashëgimisë kulturore që vizitohen nga turistët, por edhe nga banorët e Prizrenit dhe banorët e qyteteve tjera të Kosovës që përbëjnë pra interes edhe kanë interes pra të dinë më tepër rreth historikut. Do zhvillojmë një intervist me përgjecin e kompleksit shqiptar të lidhjes pra të Prizrenit, zotrin Parim Kosova, i cili do të na flet më tepër se sa ka vazhduar pra të vizitohet kompleksi memorial. Zotri Kosova, faleminderit shumë që jeni pjesë e misionit. Faleminderit edhe për juve që keni gjatë kohë dhe që na keni dhënë mundësi të shprehim si po rjedhin vizitat në kompleksin monumental të lidhjes shqiptare të Prizrenit gjatë këtij sezonit veror 2024. Pra, përshëndetje gjithë shikuesve. Cili ka qenë interesimi për këtë sezon? Gjatë këti sezonit, si kur viteve të tjera, fluksja është jashtëzakonisht e madhë. Edhe për kunder motit që kam mbretëru me temperaturat e larta, vapa ka shenu edhe vetë e dini sa gratë ka shku, mirë po fluksi vizitorve gjithandej bara hapsirës shqiptare dhe diasporës shqiptare nuk ka pushuar së munguari. Fluksi rritet sidomos në orët e pasdites, edhe gjatë vikendit, po edhe gjatë ditëve të tjera. Kryesisht kemi vizitorë, si vjet kemi vrejt rritjen e numrit të vizitorëve të shqiptarëve nga Republika e Maqedonisë Veriore. Ata shumica që shkojnë në pushime, qofë në Ulqin apo në Bregdetin shqiptar, kalojnë përmes Prizrenit, e kanë bërë shprehje gjatë këtyre 2-3 viteve, mirë po fluksi si vjet ka qenë edhe më i madh, edhe kthehen gjatë orëve të pasdites, kur kthehen nga pushimet, qëndrojnë, vizitojnë kompleksin e lidhjes shqiptare të Prizrenit, interesohen, te fëmit ringjallin ndjenjat kombëtare, pastaj bëjnë ca fotografi edhe nisen për në qofë, sidomos prej gostivarit kemi pas shumë si vjetë, po njëjtë kemi pas edhe nga vendet aziatike, një fluks jashtëzakonisht madh. Madje kemi pas edhe nga Hong Kongu, Kina, Republika e Turqisë, madje kemi pas edhe disa grupe nga Bulgaria, si dhe kemi një tur të javor mërënda javës dy ditore që organizohen me turistët e Polonis që pushojnë në Bregdetin Shqiptar. Njëjtë edhe bashkëdhëtarët tonë që jetojnë qoftë në Evropë, qoftë në Skandinavi, qoftë në Amerikë, na vizitojnë regullisht edhe tash jemi taku edhe me gjeneratën e dytë, ata që kanë lindë madje në vendet perëndimore dhe vinë për herë të parë vizitojnë, madje babalarët e tyre për herë të parë kanë vizitu edhe pas lufte. Kështu që fluksja është jashtëzakonisht i madhë, edhe ne si staf nuk jemi staf i madhë, po mundohemi që me përkushtim edhe me angazhim shumë më të madh të kryejmë obligimet tona, të japim informacione elementare, po edhe ata që interesohen pak më tepër, gjejmë kohë edhe për ata që të hyjmë në dialogje të ndryshme, ata që ka kanë lexuar se çka kanë pa të dokumentarë të, madje shpesher përmes këtyre portaleve edhe mjaft ngjarjet lidhjes janë paraqit, mirë po ka edhe ca shtremnime vrehen, nga se ata përgjithsi tani më gjeneratat e reja nuk lexojnë, po kryesi shqyqojnë dokumentarë, shqyqojnë storjet të ndryshme nga portalet e kështu me radhë. Pikrisht këtu doja të ndalesha, në nga jo që farë lexojnë edhe kur vinë këtu që dëgjojnë historinë, sa përputhet, cilat janë përshtypjet e tyre kur ndëgjojnë për shembull dy histori të ndryshme për kompleksinë? Ne nuk mund themi dy histori, po mund themi që një përqindje e vogël mund të ndryshon, për shembull, për jadhojat e doni ngjarje, ose për doni personalitet, apo diken tjetër, kur ka linte, edhe si
ka përfundu jeta e ti ose prej nga është, nga se kemi edhe raste shpesher që madje kemi mbiemna të një personaliteti, po mbiemna që ase në shumë zona. Pastaj ne japim sqarime më të holësishme, madje preferojmë edhe cilën literatur mund shfrytëzojnë edhe kështu që i te kalojmë gjitha këto, pa do një problem. Cila është pjesa që të vizitorët impresionohen më tepër, kur shohin kompleksin më brenda? Po, normal që është pjesa e hartës tematike, nga se kemi një rrudhje enorme të sipërfaqes së hapësirës shqiptare, pra të kufirit etnik prej 98.000 kilometrave, në 28.000 kilometra të Shqipërisë, 11.000 kilometra të Kosovës, pra 39.000 kilometra, e në anën tjetër i kemi edhe 60.000 kilometra të moslemit të humbura, po të coptuara që shpresojmë që në integrime të arshme evropiane nuk do të kemi vështërsi të lëvizim edhe të bashkëveprojmë edhe të bashkëpunojmë, po edhe të zhvillojmë aktivitete e projekte të përbashkëta. E dini që problem të veçantë, pengesa të mëdha kemi me bashkombasit tanë të Luginës e Preshevës e të Sanxhakut për shkak të politikës së njohur panslaviste të Serbisë që edhe sot e kësaj dite nuk heq dorë nga qëllimet djallëzore të saj, nga se friksohet që kufit do të kthehen në kufi normal. Qoftë se ka problem edhe me Bullgarinë, edhe me Vojvodinën, ka edhe me shqiptarët, po një ashtu ka edhe me Serbia probleme edhe me krainën e Timokut, sa i përket vlekve të Rumanisë, kështu me rallë, pra ajo mundohet i prolongoj gjitha këto, mirë po rrethanat do të vinë të favorshme për neve, po edhe për vendet tjera të Ballkanit, sa i përket territoreve apo pjesëve të kombit të tyre që jetojnë në trojet të tyre etnike tani në Republikën e Serbisë. Të flasim për orarin, cili duke qenë se është mbazitja që turistët e frekuentojnë më tepër, për gjitha ata që nuk e dinë, në çfarë kohë kompleksi është i hapur? Ju e dini neve për para pas luftës edhe deri para 10 viteve, sidomos për sezon, kemi punu edhe deri në ora 10-11. Pastaj kemi punu deri në ora 8, deri në ora 19, mirë po tash për shkak të mungesës të stafit të vogël, ka para pa drejtoria që deri në ora 17, pra prej 10-ve deri në ora 17 jemi në disponim gjithë vizitorëve, qofshin vendor, qofshin bashkëdhëtarët tonë, po qofshin edhe të huaj, pra i mirë presim, janë të mirë se ardhur, mund të kalojnë qastet të bukura në ambientet e kompleksit monumental të Lidhjes Shqiptare të Prizrenit, po edhe këto në rënzët e sharit që i kemi përballë nesh, po edhe pajisen me informata jashtëzakonisht sakta për historikun e Lidhjes Shqiptare të Prizrenit, për vlerat e saj, për perspektivën e këtij kompleksi, nga se tani kemi fillu të punojmë në një projekt të mbështetur nga Ministria, shumë të pritun për rikonstruimin e ekspozitave bazë të kompleksit monumental edhe të revitalizimit të disa hapësirave. Pra, vitin e arshëm, kur do të përfundon ky projekt, muzo do të merë një pamje krejtësisht ndryshe edhe do të jetë më i kompletum edhe po shpresojmë që sektorin historisë do të zgjerojmë, nga se prej atyne 300 sa metrave katror që i ka muzeu për momentin, vetëm 54 metra katror janë të sektorit historisë, e dim që lidhe është në gjarje historike, në gjarje shtetnore, nga se këtu formu për herë të parë qeveria e përkohshme shqiptare dhe që zhvilloi veprimtarinë e saj. Mirë, zotri Kosova, e cekëm që numri i stafit pra është i vogël. Sa po mund ta përballoni fluksin e vizitorëve gjatë ditës? Po, ne jemi mësu, kemi kondeksion në atë drejtim, punojmë me entuziazëm, punojmë edhe për shkak të patriotizmit, qoftë kombëtar, qoftë edhe kulturor, edhe historik në një farë forme, po t'i gëzojmë vizitorët që prej dje ka startu edhe një ciceron të punon, pra që është punëtor i ministrisë, pra është nga Prizreni, edhe kështu që edhe ne stafi tash do të kemi një fuqi punëtore ma tjepër, edhe me siguri do të na lehtohet bara e madhe të cilën me kënaqësi e kryejmë.
Zotri Kosova, faleminderit shumë, nuk po ju marrim atë për kohë sepse edhe nxehtë është. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe për juve, përshëndetje edhe njerë, shikuesve të Radio Televizionit të Kosovës. Pra vapa ka fillu që mase një orë në qytetin historik të Prizrenit. Faleminderit. Atëre, Agron dhe Delfina, ishte kjo linja jonë nga Prizreni për programin e mëngjezit. Do të kaloj linjen të kju në studio, sepse këtu ne përfunduam intervistën tonë. Atëre, përshëndetje për gjithë juve. Nora, faleminderit.